Përshëndetje, përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhat. Në programin e sotëm do të kemi të ftuar një personazh, në fakt ajo është një mjekë shumë e njohur, një psikiatre shumë e njohur, për cilën në fakt ne gjithmonë sa herë që e presim në studio kemi shumë kuriozitet, teksa na flet për problemet e shëndetit mendor, ndaj dhe sot do të flasim edhe për to, por më tepër edhe për ta njohur atë si personazh. Le të themi që do ta intervistojmë pak më tepër edhe për të kuptuar zgjedhjen e saj në jetë si mjekë, psikiatre dhe sigurisht edhe pasionet dhe hobet e saj. Kështu do të kemi një bisedë e themi për te profesionin. Por pa diskutim, tema e problemeve të shëndetit mendor mbetet shumë aktuale. Në datën 10 tetor ishte dita ndërkombëtare e shëndetit mendor, kështu që ka gjëra për thënë, gjithnjë më tepër në fakt përballemi me raste të cilat demonstrojnë se sa shumë janë të përhapura problemet e shëndetit mendor dhe sa pak e nde kërkohet ndihmë në raport me ato që duhet. Por le të presim së pari psikiatrën e mirë njohur Ariana Arelli. Presim në studio. E dashur Ariana, mirë se erdhe. Faleminderit. Kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësia është gjithmonë e imja kur jam me ju. Për mua, edhe për mua dhe për ne të gjithë. Të dëgjoj gjithmonë me kuriozitet sa herë që flasim për këto tema, se janë tema shumë të rëndësishme. Gjithnjë më tepër po kuptojmë në fakt se sa shumë janë të përhapura dhe sa nevojë kemi ne të gjithë për informacion. Përpara se tulemi, dua të komplimentoj për veshjen, duke shumë faleminderit. Te rudina duhet të impenjohesh për veshje. Falenderoj, duke shumë bukur. Të ftoj të ulesh. Kërkoj të ulesh. Mendej. Jemi me mjekën psikiatre dhe njërë, Ariana Arelli, me cilën do të flasim, thashë edhe njërë, është biset që do të shkoj për te profesionin, kështu që do të anisim me një profil që kemi përgatitur për të, ku flitet për profesionin dhe për Ariana Arelli. Në përgjithësi dhe më pas gjatë bisedës, do të mësojmë shumë të e për gjëra. E nisim me profilin. Ajo është nga psikiatret më të njohura në vend, por duket se ky profesion nuk ka qenë ëndra fillestare në sirtar për Ariana Arellin. E lindur dhe rritur në Tiranë, ajo ka kryer shkollën e mesme tek gjimnazi Sami Frashëri dhe pasioni dhe aftësia në vizatimin teknik e bënte të mendonte të bëjë një arkitekte. Do të ishte dëshira e babait të saj, ajo që do e çonte në drejtimin e mjekësisë me vitet e para me rezultate mjaft të mira, ku pas studimeve punoi një vit si mjekë e përgjithshme në poliklinikën numër 4. Më pas zgjodhi pikërisht specialitetin e psikiatrisë, ku specializuar për 4 vite e më pas punoi si psikiatre. Gjithashtu, kreu edhe 3 vite specializim në Universitetin La Sapienza të Romës. Pas rikthimit në Shqipëri, Ariana Arelli ka punuar në Qendrën Komunitare të Shëndetit Mendor numër 1, edhe që prej vitit 2010 në Qendrën Komunitare të Shëndetit Mendor numër 3, ku dhe vijon të punoj. Aktualisht, Ariana Arelli mban titullin e doktores së shkencave. Krahas profesionit, pasionet e saj lidhen me letërsinë, notën dhe natyrën. Sa i përket jetës personale, aktualisht Ariana Arelli po jeton një histori dashurie me drejtorin e përgjithshëm të Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore Skënder Brataj. Ndërkohë është edhe nënë e dy vajzave, Ejonës dhe Megit. E prej 16 muajsh tashmë ka marrë dhe statusin më të bukur, atë të gjyshes me vogelushën e Mara. Shumë e mbledhur, po sa shumë gjëra kishte aty brenda, ha? Faleminderit. Shumë bukur. Është interesant fakti që ke dashur shumë arkitekturën prej vizatimit teknik, por më pas ke zgjedhur mjekësinë. Ka qenë një shtysë e familjes për të zgjedhur mjekësinë sipas rrëfimit ton. Dhe juve duket sikur është gënjyer në një farë mënyrë sepse zgjodhët një specialitet i cili nuk ka provojë fare në fakt nga familja juaj, psikiatria. Është kështu apo jo? Është e vërtet, është e vërtet. Në fakt unë gjej të përbashkëta midis arkitekturës edhe profesionit tim, sepse një mendje që do të ndërtoj gjëra të bukura, që do t'i rregulloj me një farë rregulli dhe të konturoj, si të them, dhe t'i vë në funksion këto gjëra siç arkitektura, edhe një psikiatër në të përditshmen e vet. Bën të njëjtën gjë, por e bën me mendjen, duke futur dhe shpirtin. Do të thonë, unë kam shkuar për te arkitektes dhe nuk pendohem kur për këtë zgjedhje që kam bërë, pavarësisht që shpesh e kam thënë që jam drejtuar te kjo nga IMAT, i cili shikonte sa bukur që ndisja unë, shikonte se sa shpirt të brisht kisha, se sa i doja shokët, shoqet, edhe kafshët, dhe nisur ai nga fakti që dhe në familjen e tij kishte më shumë inxhinier se sa dhe asnjë mjek në fakt, tha ti po,
ti do bësh një mjeke shumë e mirë e pastaj për psikiatrin nuk e pyeta fare. Të them të drejtën. Se është interesante, dhe fakti që vetë ke zgjedhur psikiatrin. Pse zgjodhe? Psikiatria është thirrje. Është në bisedë me zonjën Elena Katare shumë shpesh edhe ajo më ka pyetur këtë gjë. Si ka mundësi që ti i shkove pikërisht psikiatrisë në një kohë që psikiatria nuk ishte për femra jo, po dhe nuk ishte tek degët e zgjedhura. Sepse ashtu si një prift që nuk mund të bëhet dot prift, pa patur një gjendje, një thirrje, një gjetje brenda vetes, po ashtu është edhe të gjesh brenda teje atë lloj ndjenje për të ndihmuar subjekte që janë shumë vulnerabël dhe që normalisht kanë shpirtin që do ta besojnë ty si mjeke për të përmirësuar çfarë ata nuk bëjnë dot. Unë mbaj mend që ne në fakultetin e mjekësisë shkonim dhe bënim të gjithë këto seminaret dhe pastaj praktikat dhe psikiatria ishte nga fundi. Dhe unë nuk kam pasur asnjë dilem për të thënë, mbasi mbarova këtë, nuk kam pasur asnjë dilem për të thënë që unë do vazhdoj specializimin tim për këtë degë. Pastaj pa diskutim pedagogët e mi kanë qenë nga më të mirët, shumë të përkushtuar për çfarë dihet i jepnin, nuk ja vidhje. Ato t'i jepnin dihet. Falenderoj profesor Vuksan Kolën si është është një nga eminencat e shërbimit të psikiatrisë që pa asnjë rezervë më dha profesionin duke më mbajtur pran ti për 4 vite rresht. Dhe shumë student në atë kohë në specialitetin e psikiatrisë. Jo. E zgjidhin pak. Por edhe nevoja ndoshta të detyruar. Disa ishin nevojat atëherë për mjek të psikiatrisë, sepse kam përshtypjen që kishte shumë pak njerëz që drejtoheshin tek psikiatri. Patjetër. Shumë më pak sesa sot. Në atë kohë kishte pa diskutim nevoja, sepse çdo kohë ka problematikat e vetë të lidhura me stresorët, por... Po i kam fjallin që vinin kur shkonin në gradë, le themi, gjatë avancuar në ato vite. Jo, më kohë në ato vite dominonin problemet, problemet më madhore, prandaj dhe psikiatri etiketoj si mjeku i të çmendurve. Nuk preferoj shumë si zgjedhje, si zgjedhje. Një thirrje ka qenë edhe leksionet e profesor Ylvive Biut. I nderuari profesor aktualisht nuk jeton më, por ka qenë një nga pedagogët më fascinant. Po të pyesësh të gjithë brezat që kanë bërë mjekësi, mbajnë mend dhe e veçojnë profesor Ylvive Biun për karizmën që kishte, për mënyrën se si përçonte dijet dhe shëmbujt që sillte në auditor, sepse ishte një njeri shumë i kultivuar, shumë i lexuar, dhe që vërtet të magjepste, dhe në fakt është vështirë që sot që e mendoj të provosh të afrohesh asaj figure për të thënë që atëherë që unë do bëhem si ai dhe do bëhem psikiatre, sepse ishte shumë i madh. E megjithatë është një nga shtysat. Familja nuk e aprovoi, por ju vendosët të vënë ta dëshironi. Familja ishte totalisht kundër, askush nuk donte, askush më përkrau. Bile po babi atëherë tha, po mirë për mjekësinë ma plotësove dëshirën, tha. Po për psikiatrin, po si kur të bëhesh një kirurgë, Arjana, e disa mirë kirurgë, ti që ndisë shumë bukur, ose po dermatologet, sa bukur do... Jo, unë do bëhem psikiatre. Po pse, po qa problemi këti, hajtë ta zgjidhim bashkë. O ba, nuk është problemi që unë do bëhem psikiatri për zgjidhë problemet e mija. Unë thjesht, kjo gjë jam pëlqen dhe pik, do me thonë, dhe isha kundër rrymës atëherë vërtet, por që nuk jam pendu kur për zgjidhjen që kam bërë, kur. Sot gjithjem o tepër ne po kuptojmë në pakrinësin e psikiatrëve edhe të gjithë specialistëve që operojnë në këtë fushë në problemet e shëndetit mendor, sepse gjithjem o tepër po kuptojmë dhe po ndërgjësojmë se sa të përhapura janë dhe sa të rëndësishme janë dhe sa...
Ndryshim bën kapja e tyre në kohë dhe trajtimi në kohë, pa diskutimi këtyre sëmundjeve. Dhe me që jemi këtu në datën 10 tetor, ishte dita ndërkombëtare, është folur atë ditë për problemet e shëndetit mendor, por gjatë gjithë vitit ne gjejmë mundësira dhe raste për të folur. Aktualisht që flasim, cila është patologjia le të themi më e përhapur mes gjithë problemeve në total të shëndetit mendor në Shqipëri? Në fakt ashtu sikur po thonim, ne ecim dhe paralelisht me statistikat botërore, por për fatin e mirë, tani dominojnë problemet minore, që kanë lidhje më së shumti për gjendjet e stresit të agravuar, të ankthit, të atakut, të panikut, çrregullime të humorit, më pak çrregullimet madhore, pra dominojnë çrregullimet minore tani për fatin e mirë. Dhe kjo jo vetëm sepse ka një ndërgjegjësim shumë të madh të popullatës për ta kapur që në fillim problemi dhe për të mos e agravuar, por edhe sepse të themi të drejtën, stresorët janë shtuar shumë. Janë stresor social, janë stresor ekonomik, nuk janë vetëm faktorët biologjik tashmë që mund të çojnë në një problem të shëndetit mendor, kështu që themi për fatin e mirë, sepse mund të ishte edhe ndryshe. Themi për fatin e mirë, sepse sot, për shembull, edhe ne nuk etiketohemi më si mjekët të çmendurve, por tani flitet për shëndet mendor, nuk flitet më për çmënduri, për spitale të çmëndurish, për pavion 17, për 5. Tani flitet shumë më butë dhe merret shumë më normale. E qartë, është pranuar, le të themi, është thyer disi tabuja apo plotësisht, apo ka ende ndroje për të ardhur tek psikiatri edhe për të kërkuar ndihmë? Që të themi që është thyer plotësisht, do ishim në një prononcim që do dilim jashtë kufive, sepse edhe në botë ende ka kompleksitet për ta pranuar dhe për ta referuar këtë një gjendje që shëndeti mendor mund të kompromentohet. Por me kalimin nga viti në vit, stigma dhe paragjykimi po bie. Për shkak jo vetëm të informacionit, por sepse dukemi sikur jemi të gjithë në një betejë të përbashkët, sikur të gjithë patjetër që i vuajm gjithçka çka ne na prish ekuilibra, kështu që un kam vënë që boll dikush ta thot një shqetësim të vetin, dalin gjithë rreth e përqark duke thënë, a po, këtë e kam dhe unë, ose e kam kaluar dhe unë, ose motra ime, vlla ime, etjerë, etjerë. Pra jemi të gjithë të ndikuar nga presioni i cili stresin, pa diskutim, na e ka bërë dhurat çdo ditë, por që duke u tej kaluar, pastaj kufiri i këtij stresi, pa tjetër që shkojmë tek problemet që e kërkojnë ndihmën, si që thatë ju, të psikologu, të punonjësit social, të ne psikiatrëve. Absolutisht. Ka qenë një lajm gjatë kësaj vere, edhe dua ta sjell vetëm titullin në fakt, sepse më bëri përshtypje dhe më tronditi. 7 vetvrasje brenda 2 ditësh. Pra, do të thonë, ka qenë një periudhë gjatë verës kur ka koinciduar që brenda 2 ditësh ishin bërë publike rastet e 7 vetvrasjeve. Dhe më tronditi fakti se sa shumë brenda 2 ditësh. Është vërtet. Nga ana tjetër, ka edhe një tjetër problem, sepse kemi dëgjuar gjithmonë që kur flitet për çështjet e vetvrasjeve, duket sikur sa ndodh një rast, pas disa ditësh pason një lajm tjetër. Do thon duket sikur efekti psikologjik që ngjall një lajm i tillë për shkallëzon, ç'është e vërteta, dhe kjo ka shumë vite që është vërtetuar dhe që sidomos kur media fillon dhe merret me detajet e aktit të vetvrasjes, edhe ato subjekte që janë në një trysni shumë të fort, qoftë psikologjike, qoftë ekonomike, sociale, janë kaq shumë të brisht ndaj këtij akti, sa duket sikur mezi presin për ta bërë atë. Pikërisht. Dhe unë shpesh e ftuar në media për këtë gjë,
Të them të drejtën, kam refuzuar her mas here, pikërisht, sepse është një fenomen për që për fatin e keq përshkallëzohet. Kështu që është një nga misionet dhe tonat që të, sidomos media, të mos detajoi, Dhe ndoshta të shmangen lajmet e kësaj natyre, përveç rastit ku bëhet fjala për personazh publik të njohur që ndoshta në atë moment është e pashmangshme ndarja e lajmit, por kur janë personazh të panjohur, është mirë që të shmangen në fakt detajet e incidentit njëherë në mënyrë të padiskutueshme. Është një soj si stomaku truri. Po i hodhe gjë të hidhur, do prodhoi gjëra të hidhura. Nuk është kështu që sa më shumë ti shmangim, aq më mirë do ishte për të paktën çfarë kemi mundësi të bëjmë, domethënë për në këtë pikë. Përveç këti mesajë, që u mendoj që është shumë i rëndësishëm, të mos amplifikuarit e temi të këture ngjarjeve, sepse marim për masa me numrin e madh të portaleve, të edicione informative, pa dashje ndodhë, duke dashur të ndash lajmin, nga ana tjetër bën një dëm shumë më të madh. Në fakt, në Shqipëri, aktualisht në vendin tonë, e ju tha që rastet e tilla janë më të minimizuara tani në raport me problematika më të lehta. Ama lajmet kemi pasur që ka plot ngjarje të tilla. E vërtet. Ndodhin, domethënë. Dhe ajo çka shoh unë si profesioniste është që lajme që edhe për një vdekje fatale të papritur të një personazhi apo vdekje një futbollisti në fushë për shembull, janë të gjitha çka trondisin atë për të cilën ne kemi qenë të sigurt më përpara, po na qenë ka kaq e pasigurt dhe afër nesh. Dhe ne marrim telefonata pa fund nga njerëz që thonë, doktore, shiko, se ankthi ka rrezik të bëjë atak kardiak, dhe kjo ndodh pikërisht kur ato kanë precipituar me kanë përjetuar një fort lajmin. Dhe kjo është ka një lidhje kohore të drejtë për drejtë. Prandaj është gjithmonë kjo thirrja jonë që duhet jemi shumë të kujdesëm dakord në dhënien e lajmit se ky është misioni i medias, po nga ana tjetër për shkallëzimi i këtij informacioni me detaje me për lajm është një gjë që nuk ndikon pozitivisht, nuk ndikon. Për ta ndryshuar pak temën tashmë, sepse ne për temat e problemeve të shëndetit mendor do të vazhdojmë të jemi me Arjen Areli, sigurisht do të jemi edhe në programe të tjera për të folur edhe për të dhënë informacion, sepse shumë e rëndësishme në fakt gjithashtu për të dhënë informacion, por për të bërë diferencën nga rasti konkret i një situate të ndodhur, dhe është tjetër gjë nga dhënia e informacionit konkretisht pastaj edhe për të informuar në përgjithësi njerëzit në lidhje me patologjitë e ndryshme, me shenjat e para, të cilat ata nuk duhet i neglizhojnë. Pra është ndryshe ky lloj këndshërimi dhe u mendoj që në këtë formë duhet trajtuar sepse ka nevojë për informacion. Publiku, pa diskutim. Do të ndrojmë faqe tani dhe do të dalim tek pasionet e Arjen Arelit. Përveç këtij pasionit madh jetës sonë që është profesioni, i zgjedhur me kaq shumë dashuri dhe këmbgulje nga ana tjetër, pasionet e tjera të tuat janë letërsia me sa di un, ti shkruan bukur. Mua më pëlqen her pas here të shkruaj, po dua atë iluminimin, do më thënë, më duhet pa tjetër që të jem në atë gjëndjen e mirë, nuk shkruaj as tregime, as romane, as poezi, por nëse syri im ka diçka të bukur, apo ndjenjat e mia çojnë drejt një gjëje që unë mendoj që duhet ta ndaj me të tjerët, nuk është qëllimi im fare ky, domethënë, por jetojmë në të tilla kohra, më pëlqen që ta shkruaj dhe jam akute, jam shumë e shpejt në atë që shkruaj, mund të përmirësoj diçka nga ana ortografike, por nuk i rikthehem për të thënë prit se kjo duhet kështu. Jam e shpejt në atë që bëj dhe që nuk është rastësore, sepse kam lexuar së vogli shumë, kam qenë një mike e vogël e librit dikur, dhe të shkruaj bukur them që nuk është vetëm që të tregosh ndjenjën dhe emocionin tënd, po ndërkohë i ke treguar dhe dikujt, si që vajzës shumë shpesh detikime për ditë lindjen, si që për shëmbull kur humbi jetën në Naime, në Naiskënderit. Pra, atë vorbulën e ndjenjave, nëse ti e ndjen që të ndash me të tjerët,
të ndimon dhe ajo që ka ti e ke investim nga e kaluara, dhe në base kjo mendoj unë që e bën Arianën ta ketë pasion edhe këtë të shkruar në bukur. Ndërkohë Ariana është mama e dy vajzave, si që ne treguam në materialin ton, madje jeni bërgjyshe, edhe para pak muajsh, para 16 muajsh, para 16 muajsh. Besa juaj. E Mara. I shohim ndërkohë në foto vajzat, njëra prej tyre më duket ka plotësuar ëndrrën e hershme, tënde për të bërë arkitekte. Jona. Jona. Jona vizatonte shumë bukur si unë. Edhe kështu që e pash atë tendencën që kishte, ishte shumë e mirë edhe në vizatim teknik, në gjimnaz, edhe këto shkencat eksakte po ashtu. Kështu që Jona vërtet e ka realizuar ëndrrën time edhe në më të mirën e mundshme, sepse sot është një arkitekte e shtruar, e kërkuar, nga ato që i kanë gjarë mamit vetë, shumë punëtore. Nuk thot jo, do të thonë asë një herë. Ti të ti shumë e knaqë që e ka zjedhur këtë profesion, apo jo? Po. Për te egoizmit, do me thonë që unë nuk realizova një gjëtimen dhe ta shi e shofë të Jona. Realizuar të kërë. Më vjen shumë mirë, njëherë më tha, bile, tha, oma, tha, pse së shkoj më nja që të më bëje doktoreshti vetja jote, tha, po, pikërisht arkitekte. Edhe unë e di që i bëra, shkova në bibliotek dhe mora biokimin ton, që është një libër. I thash unë, një nga provimet Jona do ishte dhe kjo biokimia dhe... Bërë shumë mirë që më bërë arkitekte. Faleminderit. Më bërë shumë mirë. Çdo profesion ka vështirësitë e veta, edhe jonën mbi projekte deri në ora 3-4 të mëngjesit pa diskutim. Është po vete edhe këtë e di më, ndaj kanë ishte një torturë vërtet. Ai ka konfirmuar shumë mjek. Patjetër, edhe ata mjekët kanë bërë edhe fëmijë mjek, po. Po vajza tjetër ndërkohë, për çfarë? Megi ka studiuar për shkenca politike. Shkenca politike. Është natyrë e bri, është më e tërhequr, është mbase një gjë që me shkencat politike ka pak lidhje, po që gjithsesi edhe ajo është një fëmijë mirë, dashur, pa diskutim. Ndërkohë jeni bërgjyshe, Ariana Rili si gjyshe, si do të përshkruaj, si? Gjyshe ka që bukur, ka që re. Faleminderit. Kam filluar të më përshkruajnë të gjithë dhe të habis pak, do më thënë. Dhe kjo nuk është që... Unë dua të ashtë të marë kredite që dhe pse gjyshe unë e re, jo, nuk është kjo, por është një status që ne flasim kotë pa u bërë. Pa u bërë gjysh dhe gjyshe, dhe më dhënë, kujtojë mami dhe babin tim që thoshte gjithmonë, a, ta provosh, pastaj flitë. Të që një gjyshe është vërtet një lojnë ndjesie që merë superioritet në gjithë shka. Por superioritetin në atë ndjenjën që kur e Mara vjen të ashti, edhe pse midis Ana që tenton të mësoj goca ime, Nana që i them unë, hajde ke Nana, dhe ajo ka zgjedhur të më thrasi Nana, ashtu si që dua unë, do me thënë. E gjithë lodhja e ditës, shumëzohet me zero, po me zero. Sa bukur. Dhe unë them, faleminderit që e Mara erdhi në jetën time, kur vërtet ky profesion që ka dhe koeficientin e vetë të ezaurimit, ajo më rijep energjit, edhe që ato njerës që vinë të nesërmen, marin energjin e një Ariane që ka qënë edhe 20 vjetë më përpara, njësoj e vëmëndshme, njësoj e dedikuar për ta, që unë do të bëja nga pasioni, por është vlerë shtuar e Mara në këtë rast, sepse është kontribus i energjive të kërë. Ariana, ka një mesaj sot surprizë për të, dhe unë duaj që të ndjekim tani. Sot nuk duaj të flasë sa personi mrekullueshëm je ti, si kolege, si shoqe, si prindë, se çdo prindë është më i miri për fëmijën e ti. Unë duaj thjesht të falenderoj për të qenur i shoqja ime më e mirë, modeli më i mirë për të ndjekur, dhe dua të falenderoj sidomos për vlerat që ti më ke transmetuar. Ti ke qenë forca ime dhe ke qenë gjithmonë aty për mua. Më ke demonstruar që me shembullin tënd çdo gjë është e mundur.
Në këto 32 vite kemi shumë kujtime të bukura bashk, por më i veçanti për mua do mbetet kur ti ke qenë aty me mua në sallën e lindjes dhe ke pritur e marën. Ka qenë një emocion i papërshkruarshëm për mua. Ke qenë forca ime më e madhe aty. Nga gjitha këto fjalë të mira që thash, tani unë do të doja të bëja edhe një kritik të vogël. E dim që ke një profesion që të ha shumë kohë dhe një profesion shumë fisnik, por të gjithë të donim të kishim pak më shumë pranë vetes tonë. Dhe sidomos e Mara që çdo pasdite me zor pret që të vitë nana. Ka dhe dikush të përshëndetje për ty. Sa e bukur. Ja, shiko, Fajza, edhe, Jona dhe Mara më jepni, më jepni të drejtë për Jonën. Do më thënë, Jona është kaq e kujdesshme në fjalë, kaq e kujdesshme në çdo detaj dhe kot thot për mua. Shikoni sa e pa kujdesshme ka qenë për imazhin e vet në këtë lloj. Ajo ishte si dridielli aty. Ajo, jo, shiko, unë dua në më të mirën e mundshme. Por prapë është vlerë për të, ajo nuk ka asnjë lloj kompleksi për të thënë unë jam e bukur brenda. Po, dhe kjo është e rëndësishme pa diskutim. Faleminderit. Ndërkohë Ariana, ti ke qenë gjithmonë shumë hermetike për sa i përket jetës personale, me thënë të drejtën, edhe prej vitesh ti je duke jetuar një histori dashurie me shefin e urgjencës, ai është një mik i programit ton, zoti Skënder Brataj. Dhe sa herë kemi dashur të kishim të dyve bashkë, ke qenë hermetike për të folur në fakt për këtë histori. Por është një histori e bukur e cila vazhdon prej disa vitesh. Si është të jeni dy mjek në shtëpi? Të jesh dy mjek në shtëpi është e para punës që të kesh një minimum kohë, por me sa duket kjo nuk është që ne tashi po torturohemi se s'po rrim dot mjaftueshëm me njëri tjetrin, përkundrazi, ndoshta kjo të bën më të përgjeshme për të ndarë kohë cilësore. Pra, ne përfundojmë të dy në shtëpi rreth orës 7 të darkës, me gjithë impenjimet tona, dhe koha e darkës dhe ai mëngjes i kafes është çfarë ne mund të flasim me njëri tjetrin, ndërkohë që kemi gjithmonë të pranishëm në darkat tona miq, jonën, fëmitan, që janë pjesë e kohës që duhet ta harxojmë dhe me ta, është të ndash të njëjtin lartësi mendimi. Sepse vërtet Skënderi është mjek urgjence, por shumë herë ne japim eksperiencat tona në të përditshmen, duke u bërë kështu edhe në një farë mënyre ideator të një menaxhimi më të mirë të një rasti apo të një ngjarjeje, që them që vetëm dy mjek mund ta kenë, dhe për më tepër janë dy profesione që dhe pse të ndryshme kanë të përbashkëtën e vet, qëllimin që për këto jetë njerëzish, njëri merret me jetën në kuptimin e parë, Skënderi, dhe unë me cilësinë e jetës dhe një misioni të dyve që sa njëri i surprizave, zoti Brataj. Da, për këtë nuk ka shok, besoj. Nuk ka shok. Nuk ka shok. Dhe unë jam se është ai që të thotë për shumë që Ariana jam në Vlorë dhe për gjysë ore shfaqet aty me një trëndafil në dorë. Është ai që nuk harron çdo Shën Valentin të sjelli tufën me tulipan si simboli i dashurisë. Është ai që shumë shpesh thotë do ikim për darkë sonte, po. Dhe në tavolin t'i gjen miq që i ke bërë një javë për para mua betë sa na mori mali, dhe ai ka thënë, Ariana ka malë. Mirë, që është një gjë shumë surpriza e radhës, po bëhet gati të ndodhë tani në këtë moment, për Ariana Relin, zoti Skënder Brataj. Po priste e marën. Po priste. Po janë të tuat. Falender.
mirë dhe mirë. Osa e bukur se kjo surpriz. Ariana nuk e priste fare. Ja, ju nuk e priste. Ju që ngeni të papar për të arritë qëllime. Rodina është e papar. E bëri çdo gjë të pamundur që të realizonte. Kemi kohë që punojmë për këtë moment. Edhe më fund ja dolëm. Ju e dolëm të kemi të dyve. Faleminderit, faleminderit. Jeni një çift shumë simpatik. Edhe ne ju simpatizojmë shumë që ta dini, domethënë të dyve, dhe unë ju falenderoj edhe zotin Brata që pranoi të bëjë pjesë dhe ta bënte një surprizë këtu, sepse në fakt surprizat janë shumë të shpeshta në jetën tuaj. Në këtë moment kemi një ndërprerje publicitare të shkurtër dhe do të rikthehemi më njëherë për të folur pikërisht për historinë tuaj dhe duam të dim si jeni njohur, si jeni takuar bashkë me njëri tjetrin. Publicitet kemi shpejt.